Soda e bukës bën mrekulli, ja sekretet që ende nuk i keni zbuluar. Largon aromën nga duart. Aroma si për shembull ajo e hudhrës në ushqime është mjaft e pëlqyeshme, por në fakt tek duart tuaja absolutisht që jo. E gjitha çfarë ju duhet të bëni për të larguar këtë aromë të pakëndshme është që të hidhni një lugë gjelle tek duart tuaja me sodë buke dhe më pas shpëlajini. Pastroni grillën. Pasi e keni përdorur grillën gjatë gjithë sezonit të verës, kujtohuni për sodën. Kjo e fundit heq si me magji të gjitha mbetjet e karbonizuara. Pastrojeni me ujë me sodë dhe së bashku me një furçë. Do të qëroni vezët më lehtë. Sipas shkencëtarit për ushqim, Harold, arsyeja e vështirësisë së qërimit të vezëve qëndron tek pH-i i lëvozhgës. Shtimi i pak sodë buke në ujin ku zieni vezët do ta lehtësojë këtë proces. Mbani mend që soda gjithashtu shton pak aromën e sulfurit tek veza.